Linja me kuksi nuk punon. Me Bajram Curr lutë, as me Bajram Curr. Shoqe, për kur mund ta bëj një thirrje tjetër? Direkt po gradeci gabina 1. Shoqe, e di si e kam hallin? Atje në fshatin tim kur dimri është i keq bjen shumë artiqe. Më beso, jam i gjak të ngrirë. Po, të besoj, po s'di ç'të them, s'të ndihmoj dot. Kabina, Mimoza me Shkodrën, ora 10:05, e ardhur, Muhamet. Shoqe, ka mundësi të flas pak? Letër. Të mbyti ky isa me letra. Kjo letër është e fundit që po të shkruaj. Kam shpresuar se do të më kuptojë një ditë, por më duket se po të rokas në një derë të shudhur. Dimri këtu filloi për një herësh. Në vazhdoftë kështu do të jetë i rëndë. Dhe ti e di se në fshatin ton dimri rëndon më shumë se kudo. Joftim i Këshillit Ministrave të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë. Gjatë ditëve të fundit, në rrethet e Veriut ka patur rreshje të mëdha e të pandërprerë dëbore. Në qytetet Kukës, Bajramcuri, Peshkopi, Puk e të tjera, trashësia e dëborës ka rritur deri në 2 metra. Ja ç'na njoftojnë telekronistët nga këto zona. Sot, duke udhëtuar me helikopter për në qytetin e Bajramcurit, ndeshemi me të njëjtën pamje. Si për kreshtave të maleve, syrit e zë shtëpi, stalla baktish, qëndra shnetësore, të mbuluara me dëbor, trashësies të cilës arin nga 2.5 deri në 3.5 metra, madje në curajt e epërm mbi 4 metra. Rrugët automobilistike kanë humbur në bardhësinë e dëborës. Sigurisht, kjo gjendje tepër serioze ka krijuar dhe ka sjellur vështirësi të mëdha si në furnizimin e popullsisë, veçanërisht në zonat e thella, po në radhë të parë edhe në jetën e njerëzve. Në trëmbe, qëfar shikoj ashtu? Fshatin. Sa mërë do të me mëndë qëtimër për natje. Fli tani, fli. Êshtë mesi natës. Natës me mishë. Bajti sa dhe presori, nuk dole të mbita së presori. Kërsa bajta pasaj i thash klitit. Klitit më thashtë do vijet dhe unë. Thank you.
Zili. E dëgjova. Mi se erdhe drita. Ku mbe kështu? Po ja si të them. Gjani motrës. Nga drita, mami ka bërë kek, pisën tënde e ka rrut në frigorife. Mojti, kjo dhe nëzore gjithë sekret e familje. Shpirtin drita. Si kujtë. Kamo bëni. Si e ti? Mirë. Mirë? Pëta më sime. Mirë. Se më kërë të mbërë. Vënë në vanë post. Kam tre ditë që s'po lidhem tëtë. Ku përpoj që adhë unë dje, po edhe linja u shtarakot nuk punande. Babi! Që do orë? Po fillon të atëri kukëla me prandaj. A, po. Për 10 ditë me radhë, këtu në rrethin e Pugës nga ku po flasim, Debora nuk po shoj së rëni. Trasia e saj në qytet brenda i kaloi të 2 metrat. Në disa zona si në Ballë, Thjers, Art Milisk, Xhath, Berish, Mërtur etj., trasia e saj arrit në 3 metra. Kjo rënje e madhe e Deborës e vështirësoi shumë gjendjen. Ndërprerë komunikacionin në rrugët Pukë Shkodër, Fusharrës Pukë, rruga Minir Stuçit, Fusharrës Qafmali e të tjerë. Në 14 fshatra u shkaktuan dëme materiale të çna gjeti, çna gjeti. Ja kaloi dhe internetit kujdimin. Rreth i Pukës në 18 pritëre u ndërprer fokosisht energji elektrike. Në 17 fshatra pati ndërprerje të lidhjes telefonike. Ktu është. Nga bora u shkaktuan mjaft dëme materiale, por vështirësitë e natyrës tani. Duhet të kërkojnë telefon. Kush? Tim poshtë. Ati ishin raste gëzimesh e fatkeqësisht gjendet gjithmonë pranë partia me shokun e vend. Po. Gjezairi. Mhm. Po, ju dëgjoj. Ka që rëndësht? Ku që ju informoj për këte? Po, kuptova. Nuk di si të them, ko është shumë e vështirë. Po, më prisni, Që ka ndodhur? Një grua shtatë zangë në i thys, qenë ka rëndë. Duhet njësur një helikopter. Gja, dhe vi dhe unë? Ku të vish? Në aerodrom. Ti the se niset një helikopter për lajthis. Me këtë kohë është vështirë të ngrihet helikopteri. Po edhe po të ngrihet, ty nuk mund të marrë. Ka rregulla. Po ti thua është ti xhaxha. Ata nuk u ndoshtojnë. Një ditë tjetër, sot nuk mundem. Të lutem xhaxha. Nuk e kupton që po çmende. Nisë edhe vajzën, që nga rast tamam. Ata nuk e mban dheu të shkretën. Ka nënën, babën, motrat, vëllezrit. Po ka hall mor burr. Se unë s'kam thotë. Edhe unë të miti kam ata. Dhe jam i shqetësuar sa më zbehet, po ç'të bëj? Nuk vendosun. Po ti provoj njërë, po mund e mirë, ndryshe vetë këte e dvajtë. Re që punë, s'mi aftojnë halët e tjera, po ja dhe kjo tani. Mirë, ndë u gati. Gati jam. Ngrita ashtu kot. Jo, ftofët është. Edhe dajti është mbuluar me re. Ne dajtin e kemi barometër. Kur ai është i mbuluar me re, qafat e maleve janë të vështira. Për të mos qenë të pamundura për të kaluar nga helikopteri. E di. Prandaj dhe erdhët konsultova me ju. Kërkoni na vrisni me plumba pambuku, shef. Jo, nuk dua të vras me plumba pambuku. Unë e di çdo thot flutur është një ditë si kjo sot mirë. Dhe nuk do ta kisha hapur këtë bisedë, po të mos ishte fjala për jetën ose vdekjen e një nëna dhe foshnjës së saj. Që thoni? Provojmë. Do është e gjejmë qafat e maleve. E, Sali? A i gjejmë do të sot thua? Shpresojmë. Po ti ku shkon? Unë? Po. Në Gura Bardh. Jam dimës mjeke. Këtu kam ardhur në një kurs specializimi, po tani nuk rritot më. Mirë, zbrish pesë e koha nuk përkë. Si të zbres? Mua mirë që mu dha ky rast. Kam kaj ditë që e pres. Që nge që dishmi ti? Që ku të dhënë ti, se bëj shaka unë? Asu nuk bëj shaka. Ju lutem shumë se po vënojemi. Ja, sa të zbres kjo vajza poshtë.
Sali, le të vi, nuk bëhet kemi ti. Kujdes. Toti? Unë? Ja. Unë griva, sidomos nga këmbët. E, po rinimoj, Sofi. E, doktor, se vo sunu plaka. Së mund e eftotit, ma ka një gjithërim shosh, sepse i që kur martova, dridhe. Era po në shmën nga kursë. Shiko Artën, bëj për logaritet dhe me kursin e korrigjuar. Kursi 34 gram. Rrimë turbulusë ajri. Mos andodh gjakullin një ligave? Ti ndi që orientimin unë po në basë pa klerësi. Pas regulohar së nuk lejohet fluturim në zonën e akullinit. Le regulohem. Po regulohar e është liqë. Dhe ti s'mu më qëndrash pa më kujtuar atë. Qëkoj lartësin? Lartësia 1200 metrë. Kursi 34 gradë. Në kratë të majtë duken konturët e një mali. Duhet jetë Kolosiani. Vonuam, doktor. Po bëhen 30 minuta që fluturojmë. Çdo minutë vones është vdekje. Në që fshati? Nga gura bardha. Nuk kam të gjuar ku bi. Po si të thënë, ja këtu poshtë nesh duhet jetë. Nga eri se kuptoj ku ndodhemi. Po mirë, si do të shkosh ti deri fshatit tëndë? Të ta gjej mënyrë. Mjafton që jam këtu pranë. Ti e fejori? Ja. Po sa vjeqi? 22. Si kështu? Ju këte në përgjësi martoni shpet. Ja gruja që pret lindë është 19 vjeq. Po ku e di unë? Nuk jam fejuar ende. Po ndonjë djala ke? Thank you.
edhe këtu. Të jap pëlqimin për fejesën tënde. Po, unë prita ka qëko që ti të thoshe një fjallë. Njëri u thot shumë edhe pa folur. Dhe ne diçka i kemi thënë njëri tjetrit. Po kjo ishte diçka e pa qartë. Që unë nuk dija si ta thërisje. Tani e kuptoj edhe unë se ishte diçka e pa qenë. Vërtet me ndonë kështu? Se ti nuk me ndonë kështu? Verifiko vendin ku ndodhemi. Arritëm? Thuaj se arritëm. Po kjo është një kuqe ç'është? Jemi në të majtë i Lajfisës. Mbi fshatin Gurabardh. Mbi Gurabardh? Po kjo është fshati im. Vërtet, mbi të qenë kemi. Rufeja, jam 24, si më dëgjon, Mario? Rufeja, Rufeja, jam 24. Jam 24, si më dëgjon, Mario? Në përgjitë. Të provojmë t'ulem. Ka rrezik të mbesim aty e të mos ngrihemi dot më. Po edhe kështu sikur s'kemi parë gjë nuk mund të kalojmë. Ua, mbi fshat pas karrën Orteku. Shikoni shtëpitë rrezmalit të shkatëruara. Dikush kërkon ndihmë. Uluni ju lutem. Duhet të qëndrojmë. Nuk shihet zore ti braktisësh. Më falni, por nuk kemi kohë për debat. Kam frikë se do të jemi shumë vonë për në Lajfizë. Po të vonojmë edhe pak në një rast si ky për cilin jemi nisur, do të jetë gjithçka e kotë. Ju thoni se mos sindrimi që nga njerëzor. Po vallë mos arritja tek ajo grua dhe tek ai fëmijë që mund të mos e njohë më jetën që nga njerëzore. Ha, pse s'lisni? Po shin lëm, nuk është? Sillesh e sillesh qark vetë, sigur e ke parë parë që i bën helikopter. Mirë atë. Sigur kam i përpërët parë në helikopter. As duart as kam nuk mbej. Salim e dretim në helikopterit. Një Ortek, a e dini që është një Ortek. Po ta dini nuk do ikni kështu. Po kjo është e tmerrshme. Po më zbrisni mua të paktën. Pse bëni si pës dëgjoni? Të lutem nuk të drojë të më. Ja të rëpove fare. Edhe qarjet e tua në duhet të. Rufeja, jam 24, si më dëgjon, Mari. Rufeja. Rufeja, jam 24, jam 24, si më dëgjon, Marja. U bërë 20 minuta që nuk po lidhemi. Provoj edhe njëherë. 24, 24, si më dëgjoni, Marja.
ju ishte ajo? Po, me ne. Është nga Gura Bardhë. Atje kishë rënë Orteku. Au, shikua burri dhe, po ne pasmi qenë ty u gorit. Ore qep, urna. Njëll njërzit e fshatit dhe obura për Gura Bardhë bashkë me vajzën. Një tashpa. Gati, doktor. Erda. Nga bani halalë vura, se ju futëm si kletë edhe ju, po s'kishim ka jamanim. Fëmine pare kjo? Fëmine pare kemi. He, doktor. Rëndësht. Kemi ardhur vonë. Duhet operuar urgjentisht. Do është fëmia, por edhe vetë Leona. Doktor. Ju jeni shoqi? Po. Nuk ka rrugë tjetër. Këtu do të operoni? Do e mos këtu. U thashtë të përgatisin dhomën për operacion. Nuk kemi si veprën ndryshe. Doktor. Sa mund zjas operacionit? Filoni. Tani do të flesh, prandaj numëro. 1, 2, 3, 4. Ajti roj. Me jetë gjatë. Falim të devit.
Çfarë ka, doktor? Duhen çuar urgjentisht në Tiranë. Patru mes dhe borës o piri në nës. Se më në nës. E lashë në gjumë ku shkova në borë. Baje, vete. Ja, ku është në gjetëm. Në gjetëm. Mera, kujtjes. Mera nga kujtjes. O, piri në nës. Baje. U gjithë se më në nës. O, se më në nës. O, tjali. Në mamua, bire këtu. O, tjali me ju në balë o shpirt. O, trite në nës. O të kishë në në po, po. O të kishë në natë. O zogë në nësë. Tu. O të në në nësë. O zogë. O zogë në nësë. O të më vetë. O të qka e bukur. Të janë bërduar të kalkanë o pishë. Hej, hej! Kazan ortegu të kstalat isën! Isën ortegu të kstalat! Dritë si të pëjme djalin. Ta marim dhe ta vendosim në një dhomë pazjarë. Duhet ulemi këtu. Si thot? Thash duhet ulemi këtu. Tani aty nuk na pret njëri. Qëlimi është harruar mbi të bërë. Ne i zgjënjëm kur kaluam pak më parë. Po duhet ulemi patjetër. Ulja jonë do t'i zgjënjëm tepër. Ti ishim me një nga helikopterët e mëdhenj ndryshonte puna. Ç'mund të bëjmë tani ne për ta? Si ç'mund të bëjmë ne për ta? Unë jam mjek. Në këtë fshat ka nevojë për mua. Zbrit për një mua këtu dhe ju vazhdo një ullë. Po ke kruën, nuk është rëndë? Vanesa, nuk e rezikon jetën e saj? Pasa, kush do të merë me të kur zbërës në aeroport? Rëndësht, por do t'u ali juve. Sofia do kujdeset për të deri në Tiranë. Ju besoj se do të mbrini shpejt. Ka gjë do t'a bënde kushdo që t'ishe në vëndin t'uaj. Zbëm kësho, Betraj. Do t'ulemi. Po a mund t'ullim i pashesh mbi një qilim. Ka rrezik të mbesim gjithë aty. Njëzet e gjashta, jam Rufeja, ju kuptova juve 26. Njëzet e katra, këtu Rufeja, si më dëgjoni, marje. Unë 24 ju dëgjoj mirë. Njaftoni vendodhjen tuaj 24. Ndodhemi mbi fshatin Gurabardh. 24, tani më dëgjoni mirë. Agregatin rregull?
Gjithçka në rregull për feja, detyra u krye. Nëna dhe fëmia kthehen me ne. Në gura pas ka rënë Orteku. Mjeku kërkon të zbres. Le të zbres. Ju kuptova drejt 24. Zbrisni mjekun dhe kthehuni në bazë. Unë 24 ju kuptova juve rëfeja. Njoftoni spital për mbritjen e pacientëve dhe të bëhet gati një helikopter transporti për ngura bardhë. Si urdhër. Çfarë lindi ajo gruaja? Djalë. Si është kjo jetë? Njëri humbet në borë, tjetëri lindë. Kjo është shkolla. E kemi kthyer në spital sepse qendrën sanitare e shkatroi Orteku. Kemi një infermiere këtu. Po që mund të bëj ajo vetëm? Ti shqyrë që na erdhe të ta paqim bërqë. Kooperativat bujësore dhe këtë rithi e venjë në dispozicion të rithive të veriut 565 kërër baktiti imta, 200 kërër gjeve, 160 kërër dera, disa qindra kuintal misë... Kjo është infermire e janë, dhe thotë. Ullove? Ku janë së mërë? Këtej dopo. Marova. Ka plagë në kokë, doktor. E shikoj. Vazhdoni mjekimin e plagës. Po. Ka pas të vjela? Ja. Duhet në bajtër në bikëqyrje. Të dhëmë? Po, shumë. Po që tje ke hatak shumë, doktor. Nuk që jetë ke kjo. Do të kaloj. Kur do të më kaloj? Kur? Kur të vdesim gjithë? Ma mirë të kishim vdeket, kishim shpëtu edhe ne. Se sa kështu. Mes ti që ameti. Pa name, pa nishan. Tani po e të pranë. Nuk t'ka hi e t'alëshosh vetën kështu, he burë. Ty ka fraktur kërcini. Dë vizit pa gishtat? Do t'a qojnë në spitalë. Po kjo vajza qëfar të? Qëfar këti? Si kjo e? Êshtë e modra, doktor. Ka ndonjur 2 orë në Nortek. Kur e në zorëm, me zi e solëm në vete. Por ja që tani kam betur kështu. Mos u mërzit. Êshtë e tronditur, po do t'i kaloj. Me gjitha të do patur kujdes. Po kuj kapeta një shfarka. Në më dorën. Zdua. E pse këshu? Ska më gjef. Po dhe minku e paske. Apo t'ka humbur dë borë, e? E paske i natë gjagjiga një unë, e? Po. E pse këshu? Sëpse e më se u zëmbë, s'ka ndaj. Po ja, doktor. Kishte rënë gjua brënda dhe u detyrova. E pas ke shpëtuar? Ka të sëmur të tjerë? Këte kemi një që shumë në ndërta. So, Gani, kanë arru 30 nga fshati Uramadhas dhe një repartu shtarak. Mua do të më falin, doktor. Ja, doktor, kjo është. Ka fraktur të brime nga ana e majt. Ankohet për dhimbje të forta mesi. I fashova brinjët dhe i bëra një qetësus.
Duhet bëjmë një qetësues tjetër. Kush është? Hape, dua të çopa kisën. Miku ka urdhëruar të mos futet njëri. Drita ti këtu? Si është Isa, doktor? Qëfar të? Ju pyeta për Isën. Keq është, Drita, keq. Ka thyrje e brinjësh. Kam frikë dhe për një dëmtim të shtyllës kurizore. Desha të them diçka. Çfarë? Për Isën, doktor? Po, për Isën. E di. Isa është rënë, doktor. Po... Por unë e dua, doktor. Thank you.
Oh, kush në herdi? Mirë. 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 Si jeni, mirë? Mirë. Po ju? S'na rrije. Po regulorja? Erdhëm së qërurës me që unë njohëm me këtë teren. Po që anë jasë i shkoj? Mirë. Mirë. E shtruam spital. Shukë për drejtë. Apo? Mbaj të kutin? Po. Ashtë? Kapë në kutin. Kapë një. Mbaj dhe. Mbaj mirë. Kapë qikë bata një? Kujtë e fa në kjerë. Kujtë e fa? Ashtë. Merë thesin, merë. Pasaj. Si, nuk po vini? Të dëmtuarve u kam bërë qetësues që të mos andjej rrugën. Në ndëborën e oshtekut ka akoma njerëz që nuk janë zbuluar. Na e bani halal, borë. Mirupafsh. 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 Mirupafsh.